Operatori i sistemit të shpërndarjes ka ndërmarr kontrole gjatë natës për vjedhjen e energjisë, teksa 8 procedime janë depozituar në polici për vjedhjet e energjisë elektrike nga familjarë dhe biznese për linja të dyta dhe ndërhyrje në matës. Përmes një publikimi në rrjetet sociale, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka njoftuar se kontrollet dhe verifikimet në kabina, matësa dhe linja për objekte që abuzojnë me energjinë janë kryer nga malësia e madhe deri në fshatrat e thella të Beratit. Nisja e kontrolleve kundër lidhjeve të palishme të energjisë elektrike u njoftua gjatë muajit shtator edhe nga Ministria e Brendshme. Ky dikaster deklaroi në atë kohë se funksionimi i task force-s vinte pas shpalosjes së planit të qeverisë për të përballuar vjeshtëdimrin në kushtet e krizës ndërkombëtare të energjisë. Ndërkaq, të dhënat e fundit të disponueshme nga Enti Rregullatori i Energjisë tregojnë se mbi 1 milion megavatorë energji humbën në rritjen e shpërndarjes përgjatë periudhës janar-gusht të këtij viti për shkak të rritjes të amortizuar apo vjedhjeve. Sipas të dhënave, sasia më e madhe e humbjeve vjen sipasojë rjetit me 70% të totalit, ndërkohë që pjesa tjetër prej 30% shkaktohet nga lidhjet e palishme. Në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ka një reduktim të lehtë të humbjeve, por gjithsesi niveli mbetet i lartë, duke qenë se arrin në 20.4% të energjisë totale. Kjo nuk kupton se shpenzimet për mbulimin e tyre për financat e kompanive publike janë të larta, duke marrë në konsiderat dhe çmimin e lartë me të cilin po blihet energjia në tregun e parregulluar.